Atere, mirë mëngjesi, sërish me mua Sheftanin dhe një nga shefat e ardhshëm të kuzhinës shqiptare, Emiliano Korçari. Jemi në ditën e katërt. Ne jemi duke gatuar dhe njëkohësisht po ndajmë eksperiencën edhe me Emilianon. Emiliano sot do të na bëj një voltini me salc Strohonovi. Strohonov, mua më vjen në mendje një nga Rusia, është salcë e veçantë, që baza e saj është mustarda, limoni, pana. Por më mirë të na i tregoj Emiliano. Okej, okay, sot do të marrim fjetën e pulës, prosciutto, do marrim dhe djathin. Kemi këtu edhe për salcën, kemi mustardën, si që shikoni, perimet. Këto perimet janë turshi, ha? Po. Nuk e di se si të na i rregulloj. Ja, të shikojmë. Marrim fjetën e pulës. Marrim dhe prosciutto. Djathin. Filetën e pulës, prosciutto dhe djathin. Po, shtojmë dhe krejt piper. Po, ashtu dhe njëjtë gjëra edhe tjetra. Recetë shumë e thjeshtë, që mund ta bëni edhe ju në shtëpi. Po, normalisht, ne për... për të treguar dhe në qoftë se në momentin e nuk na ndihni, ju mund të na gjeni në videot tona në YouTube, si te Zjarr TV, ashtu edhe te videot e mia në YouTube me emrin Artan Azizaj. Është tepër e thjeshtë të na gjeni gjithmonë. Shkruani atje në YouTube shija e zjarrit Artan Azizaj dhe do të dalin. Por dhe njëkohësisht thjesht emrin tim po të klikoni Artan Azizaj, do të dalin të gjitha këto videot. Atëherë Emiliano, vazhdoj. Okej. Bër në formë roleje. Ah, shumë bukur. Në formë mos na prishet. Është një pesë tikat dent. Na ka ndodhur një herë në një restorant me këto stucikadentët që ne kishim harruar pa ja hequr një nga këtyre të involtinit. Edhe na vjen një person, por që ishte goxha i njohur, që nuk dua t'ia them emrin. Edhe mbasi duke ngrënë aty, tha: "Ore zotrim, më thriti, si ka mundësi, tha, kjo filetu, tha, ju a e keni bërë filet apo?" Po kishte kockë brenda më burë. Jo, i thashë, s'ka mundësi të këtë pasu konës. Nuk e di dhe se sa engra dhe unë di që për ty pa diska. Ne këshim harruar së të cika tendin pa i hequr involtin në momentin që këshim shërpjë dhe e kështë engra me gjithë ato pjesë në së të cika tendin. Pra daj duhet kujdesemi shumë që para se sa të i shërbejmë në restorant dhe ne duhet i heqim së të cika tendin që mos në vejt e klientin së të cika tendin, po të në vejt fileto. Dhe vazhdojmë Emiliano? Okay. Nga karriera e madhe që kemi në kuzhina, kemi shumë histori për të treguar. Shtoj vajt e liri. Po. Shposin dhe një pak fare. Dhe i vendosim digan. Okej, okay. Atëre perimet turshi do na tregoj se si do t'i bëj, do më që t'jen në copra të lezesme, që kur ham salcën të ham dhe pjesën e turshive. Këto do t'i përdorim të gjitha si perime? O që ose, duham pa tjetër. Por, në fillim, do t'i rregullojmë pak. Do t'i pak më të vogla. Ja, vërtet, nuk e kishe menduar se... unë kisha, kam bërë goxha gatime, kam bërë me kastravezat të ushi, kam bërë me lagër të ushi, kam bërë...
Por nuk e mendoja se mund të bëjshin edhe këto brokoli, lurelakër dhe këto do mund gatime. Në vazhdo ti me Milano, vazhdo se këto po i këtë jonë. Ja, mos të rrida unë kotë. Să nu trec mai nici de tălier. Profesor Costandini nga rada e parë, na foli goxha gjatë për pjesën e karamelizimit të produktit. Dhe kjo skuqja që ne e themi, kjo ngjyrimi që po marrin filetet e pulës, është po ajo që ai na shpjegoi, domthonë në pjesën e karamelizimit. Po, vazhdojmë. Shuajmë konjakun. A, i shuajmë me konjak. Po. Po, zjarr, dhe një e zëtërinë. Në përgjithësi shefave të kuzhinës, ju pëlqen pjesa e kur marrin zjarr ato tiganë dhe ata, aty kanë adrenalinën e tyre. E rinë. Shtojmë dhe limonin. Limonin thjesht do t'ja shtrydhim kështu nga lart. Patjetër. Lëngu e limonit. Okej. Kjo ka këtu bërë një pjatë shumë e mirë. Ka disa shije brenda, ka shijen e turshis, ka shijen e limonit, ka shijen e mostardës, ka proshutën, ka filetën e pulës, ka djathin guda që do shkrinë aty brenda. Janë një mori shijesh. Shpresoj se kjo do jetë një recetë vërtet shumë e shijshme. Domthonë njëkohësisht to me mënyrën domthonë që po na tregon nuk ka nevojë për furrë, nuk ka nevojë për asnjë gjë, thjesht domthonë bëhen në tigan dhe janë okay. Dhe më pak para sa të marrë një bajë, i pajë shumë dhe panë. Që dhe prasë dhe të marrë shienë në perfekte. Okay.
Salsa është bërë perfekte. Kri, piper, kështu, ka dashur salsa, e ke provuar? Marim një lukë se kanë dhe ato turshit, kanë... Kanë krive dhe dyre. Salsa është perfekte. Atëherë. Për krit nuk ka nevoj. Salsa perfekte. Involtinina është bërë. Thjesht mos të harrojmë si e bëm atë zotëris që lam edhe sucikadentët para se sa ta shërbemi, heqim edhe sucikadentët dhe pastaj e shërbemi në pjatë. Patjetër. Vendosim në pjatë për momentin që dhe heqja aty mos të jetë vështirë. Ja, të ndihmoj. Atëherë, shtojmë dhe salsën. E përkryer. E përkryer zemrën. Atëherë, për syrin e keq, vendosim dhe në një qethe, të lezeshme. Logon dhe pak rozmarin. Po. Një aromë e veçantë, e përkryer. Atëherë kjo ishte pjata që Emiliano kishte përgatitur për ju sot, një involtini me salcë stroganovi. Perfekte, e thjesht, të shikemi dhe gjejmë në shpitona, gjithmonë. Filetua e pulës nuk është dajë shumë e shtrejnë në treg, mund të marri fije prosciut dhe dy fije djatë gluta. Ka që të nga duhem. Është një pjatë me një kosto gozatë lirë, por dhe shumë e shishme. Atër ju faleminderit, takojemi sërish nesër me Emilianon. Nesër më ka thënë që do bëjë një ëmbëlsirë, që është karakteristike shqiptare, por që është e veçantë. Tani, ta shikojmë nesër. Mirupafshim.